Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha pa nga afër sot situatën e përmbytjeve në Laç. Kryeopozitari u njoh me shqetësimin e banorëve, të cilët gjatë mbrëmjes të SH-s u përballen me një situatë të vështirë. Banorët ju ankuan kryetarit të Partisë Demokratike, se u i ka shkaktuar dëmët e konsiderueshme në materiale. Ata i than Bashës se kjo nuk është hera parë që përmbytën, ndërkohë që nuk kanë marrë asnjë dëm shpërblim. Nuk ka hera parë, për 174 herë. 174. E 5 herë. Për këtë sezon që të shtenë. Është 5 herë. Si e mërit. Tu kanoli nuk pastrohet. I pjesë është e ngushtë. Burri hu i ka vënë morë, e ka bllokuar fare. Edhe, s'ka ka shkuje, si më shuvi në goje me zanë kërmoz në e parem, s'ka e të buqë. Indi, kam qitë fëmin për përpëngjerit. Përpëngjerit fëmin dy moshkuje, kam qitë fëmin dy moshkuje, më përshirë, kam qenë në zikë, më shkuje. Me të rej fëmin, ka shku dhe në dorë. Nuk ka zgjidhje, nuk kam një formë. Unë dhe t'jamaj fëmi i cap kemë mundësi dhe atje, për të banoje, ku të shkojë? Në prëmë të kohë, prëmë i gdje krejtë. Bëllë me mashtrimi me rena, ashtë mledhë herën tjetës e a përsërit kjo përmytje. Disa herë, disa të bëjmë bashkit laqit, jo bëni i foto këtu, jo bëni i dishka atje, bërëm ku jemi. Urna, vlaj, me familjen ku e pa. A si lësh për blini, vish me një... Me patopsin më të madhe ma shtanë në telefon. Hypin e një kodër pjestar të familjes, se diçka do bëhet. Nga ana e tij Basha tha se kjo situatë duhet të marrë fund, ndërsa theksoi se kjo qeveri ka lënë banorët në mëshirë të fatit. Lekët e investimeve shkojnë për të bërë zbukurime fasade. Vetë që të vinë me ndihmë njerëzit. Atje nuk e di. Ju ju kanë lënë mëshirë të fatit, ju kanë braktis. Dhe vinë vetëm për t'ju kërku votën. Kur vjen puna për t'ju gjendë pranë, ndit hallit, zhduket qeveria. Kjo është situatë papranueshme për ne. E papranueshme. Prandaj kemi ardhur edhe me ju thënë që na keni në krah, edhe me ngrit zërin, edhe me denoncuar këtë si problem. Edhe për t'ju thënë që kjo situatë duhet marrë fund. Shteti duhet ngrit në kam, dhe ne do themi fjalën tonë. Mos rrin duke u krekos e duke bërë propagandë televizorëve, po t'jen këtu pranë jush. Pastrojnë ato kanale që kanë ngelë papastru, t'shembin ato pengesat kanaleve. Edhe mos rrin duke rraf gjoksin me investime fasadë, se i kanë lënë njerëzit mëshirë të fatit, kjo është e papranueshme. Më herët përmes një postimi në rrjetet sociale, kreu i Partisë Demokratike akuzoi qeverinë se ka braktisur qytetarët.